Rikthehemi në studio dashur miq, qëndrojmë tek aktualiteti apo jo Irina? Po, edhe bëhet fjalë për një tjetër rast të dhune, kësaj herë ndaj një politikani serb. Ne kemi cekur pak ditën e premte, ndërsa bëm edhe një analizë të marrëdhënieve Kosovë-Serbi dhe disa zhvillimeve që po ndodhin në Kosovë. Flasim për dhunën brutale të ushtruar ndaj politikanit serb Nikola Sanduloviç, që ka nxitur jo pak reagime edhe në Kosovë. Sanduloviç dyshohet se është rrahur brutalisht nga antar të BIA-s serbe, pra të shqipimit inteligjent serb, në 5 janar, vetëm një ditë apo 2 ditë pasi kishte kryer homazhet në varrezat e familjes Jasharit në Prekaz. Mes autorëve të kësaj ngjarje dyshohet që të jetë edhe Milan Radoiçiç, ish-nënkryetari i Listës Serbe, apo edhe organizatori i sulmit terrorist në BIA-s. Ishte edhe vetë prezent. Po. Sanduloviç ndodhet aktualisht në spital në gjendje të rëndë. Vajza e tij Klara ka akuzuar agjentët e shërbimeve sekrete të BIA-s, siç thashë të shërbimeve sekrete serbe, se kanë dhunuar keq në zyrat qendrore në prezencë të kriminalit Milan Radoiçiç. Por që të mos zgjatemi më shumë se çfarë ka deklaruar Klara, por ta marrim deklaratën e saj live, neve e kemi në lidhje të drejtë për drejtë Klara Sanduloviç, natyrisht vajzën e Nikola Sanduloviç, kreu të opozitës serbe. Do të komunikojmë në anglisht me të, ta përshëndesim së pari. Clara, thank you for being with us in this interview. Hello, and thank you for having me today. First of all, we would want to know how is the health situation of your father. Pra, po e pyes si është gjendja shëndetësore e babait të saj së pari. Well, the health situation of my father is very critical. They took him to prison 3 days ago, straight from the hospital. When they were putting him into the van to drag him to the prison, he was half conscious. He was losing his conscience, and they were waking him up. There is a video of that as well. And since then, no one could get any information on his current health. And yesterday morning, I went to prison. I asked everyone to give me any information, and the policemen there told me that they are very sorry for everything, but that they are forbidden to tell me or anyone else anything. Okay. Pra Klara po thot që 3 ditë më parë babain e saj e kanë marrë, e kanë dërguar në burg, pra e kanë arrestuar në atë gjendje kritike në cilën ishte, pam edhe pamjet edhe videoja. Me njerë pasi është dhunuar. Po, pas dhunës të ushtruar, pra një gjendje vërtet kritike, ai pothuajse ishte i pa ndërgjegjshëm, thot, dhe pa ndjenja kur e kanë marrë dhe e kanë dërguar në burg. Ajo di ka shkuar për të marrë informacion për gjendjen e tij shëndetësore dhe që është kritike, a? Po, nuk ka asnjë informacion tashmë sepse nuk i japin nga burgu, pra apo nga punonjësit e policisë nuk i japin asnjë informacion për gjendjen e tij shëndetësore. Clara, we were surprised when we discussed this situation of your father last Friday in this show. We were surprised about his arrest and the fact that he is in prison. What is he accused for? Because this is very strange. Pra po e pyes për çfarë akuzohet nga autoritetet serbe Milan Sanduloviç, Nikola Sanduloviç, ndjes. Pse është i burgosur pra? Yes. The only thing they accused him was that he was spreading the speech of hate by putting the flowers on the grave of Albanian victim. Now, I need to point out that he put the grave, it's written on the grave, the name was Blerina Jasharit, and she was a 7-year-old little girl. That is an innocent victim. So this is what happened, and for this they did all this to him. Just to understand if I got it correctly, he put flowers at the grave of Blerina Jasharit, you said? Yes. Okay, and this is what is called now from the authorities as gjua urrëties, apo jo, mos gabojmë. He's spreading hate. Yes. Okay, let me translate for the Albanian public. Pra Klara thot që e vetmja gjë që babai, pra ai ka vizituar, ka kryer homazhe në varrezat e familjes Jasharit në Prekaz dhe ka vendosur lule në varrin e Blerina Jasharit, një vajzë 7 vjeçare që u vra pikërisht në luftën në Kosovë. Dhe por është akuzuar nga autoritetet serbe për përhapje të gjuhës së urrëties, të dhunës. Lidhur mbase pikërisht me këtë moment që ai ka mbase e ka postuar, did he make any public, let's say, material post on his visit in Prekaz? There are posts. He expressed the condolences to
all innocent victims, which is not the crime. Yes, of course. He didn't praise any war criminal. He said he's very sorry for the innocent victims, which is a peacemaking act, and this is not the crime. Klara thot që babai i saj ka bërë postime, ka bërë reagime, por thjesht duke shprehur keqardhjen e tij për gjithë viktimat e pafajshme të luftës, pa lartësuar apo pa asnjë, le të themi, përmendje apo akuzë ndaj atyre që janë, le të themi, kriminalët e luftës. Një farë apologjie. E para, vajza ka deklaruar, pra e BIA ka deklaruar se i është injektuar një substancë e cila e ka dëmtuar të atin, qëndron e vërteta në këtë lajm? So my colleague is asking, we have read some statements, your statements, saying that your father has been administered some kind of injection or some kind of substance. Is this true, and what is this about? For now, this is my fear, my personal fear, because he was poisoned by the military nerve gas 3 years ago. So I don't know what they did to him there. I know they were beating him for 5 hours. I know he's completely paralyzed on the right side. He has a broken rib, and he is in a very, very critical state. They were not able to transfer him to the prosecutor because doctors didn't allow. So this incident with the gas you mentioned happened 3 years ago. Yes, they also kidnapped him and returned him after 10 days. He came back from the intensive care in a wheelchair, completely paralyzed. Pra, Klara po shpjegon që deklarata e saj lidhur me këtë gaz apo këtë lëndë të injektuar ndaj tij, që ajo dyshon se bëhet fjalë për një helmim nga, le të themi, shërbimet ushtarake, bëhet fjalë për një gaz nervor, siç e quan ajo, që e ka paralizuar pothuajse plotësisht teatrin. Është një ngjarje e 3 viteve më parë, ku ai është rrëmbyer, është mbajtur për 10 ditë dhe kur është kthyer ka qenë në këtë gjendje. Pra, i helmuar, jo kësaj ngjarje. So this is 3 years ago, not the latest incident or the latest violence against him. Yes, but I also need to point out that this time his health is even more critical. Right now, this is the matter of life and death. It is a big question if he is going to survive or not. Po, thot Klara, bëhet fjalë pra për 3 vite më parë si ngjarje, por duhet të theksoj, pra Klara thekson që kësaj here situata është edhe më kritike. Pra bëhet fjalë për një situatë mes jetës dhe vdekjes, nuk ka shumë shpresa, por ka dyshime që a do t'ja dalë, do të mbijetoj pas kësaj dhune të ushtruar dhe faktit që nuk është era e parë që ushtrohet dhunë ndaj tij në këtë mënyrë.